Por do kalojmë në qytetin e Korçës, pasi ngjarje rënd, pa ka ndodhur në Pogradec, po kemi kolegun Xhesi Shkëmbi, pasi Marcel Bashi, 26 vjeçar nga fshati Podgoria i Maliqit dhe 41 vjeçari Selam Hyka janë arrestuar nga policia pasi dyshohet se shfrytëzonin për prostitucion një vajzë të mitur në moshë 16 vjeç. Xhensil, të përshëndes, jemi sërish bashkë, na tregu pak çfarë ka ndodhur, si është historia e kësaj ngjarje, 16 vjeçaria e shfrytëzuar, personat arrestuar. Ti ke pasur dhe dëshmite disa prej të afërmve, na tregu pak. Atëherë fillimisht ngjarja e rëndë ka ndodhur në qytetin e Maliqit, në fshatin Leminot të qytetit të bashkisë së Maliqit. Janë dy persona të cilët kanë akuzat ndryshme. Fillimisht është 41 vjeçari Selam Hyka, i cili akuzohet për marrëdhënie seksuale me të mitur me dhunë. Nga ana tjetër është Marcel Baçi, 26 vjeçari nga fshati Podgoria i bashkisë së Maliqit, ai i cili akuzohet për shfrytëzim prostitucioni. Por çfarë ka ndodhur në mënyrë kronologjike? Ka qenë ëma e të mitur ose 16 vjeçares, ajo e cila ka pikasur, ka kuptuar gjithçka, për shkak edhe të se disa prej komshinjve të saj kanë shkuar për ta lajmëruar se herë pas here vajza e saj, e cila është në gjimnaz, merrej nga persona të ndryshëm me motor dhe ngjitej në një kodër afër fshatit Leminot të bashkisë së Maliqit. E më pas ajo ka komunikuar me vajzën e saj, e cila është ka qenë në gjendje të rëndë psikologjike, me sa duket i ka treguar gjithçka të ëmës, dhe fillimisht e ëma ka shkuar në familjen e Selam Hykës duke akuzuar atë pikërisht pse ka kryer marrëdhënie seksuale me dhunë me vajzën e saj, me një minorene, me një 16 vjeçare. Ndërkohë polici ka shkuar më njëherë në polici për të bërë të ditur, për të bërë denoncimin për katës, e policia ka arrestuar të dy, ka arrestuar Selam Hykën duke akuzuar atë për marrëdhënie seksuale me dhunë pa dëshirë me të mitur. Ndërkohë unë kam komunikuar me të vllajin e tij, duam fakt që ta bëj këtë lloj raportimi me të gjithë kronologjinë, me të gjithë zërat, për të qenë i ndershëm me të gjithë palët. Vllai shprehet se minorenja dhe Eoma shega mbi emrin e cilës unë nuk dua në fakt nuk dua ta bëj ditur për arsye etike, pikërisht për sepse nuk dua të zbulohet edhe identiteti i 16 vjeçares. I vëllai i Selam Hykës shprehet se e ëma bashkë me 16 vjeçaren vuajn nga probleme të shëndetit mendor dhe se ai nuk e di nëse vëllai i tij ka kryer marrëdhënie seksuale me 16 vjeçaren apo jo, por ajo çka dihet është se e ëma e të miturës ka shkuar në shtëpinë e Selam Hykës dhe të vëllait të tij, të cilin ditën e sotme unë kam marrë në intervistë, i cili shprehet se nesër mund të pretendohet se edhe ai mund të ketë ka abuzuar seksualisht me minorenën. E në këtë lloj forme ka thënë se duhet që policia të arrestojë të ëmën për deklarim të rem, e duhet të arrestojë edhe të miturën, sepse të dyja kanë kallëzuar në formë të reme vëllain e tij, i cili sot ndodhet mbrapa ekurave duke i akuzuar për marrëdhënie seksuale me dhunë me të mitur. Nga ana tjetër kam shkuar edhe në fshatin Podgorie, në shtëpinë e Marcel Baçit, kam takuar të ëmën dhe kunatën e tij. I vëllai ndërkohë ndodhej në komisariatin e Korçës për dhënë deklarimet për katse. E ëma shprehet se djali i saj është i pafajshëm, se ajo e dinte që djali ka patur komunikim të herë pasershëm me 16 vjeçaren nga fshati Leminot i bashkisë së Maliqit. Madje ajo shton më tej se ajo vetë ka komunikuar, e ëma e Marcel Baçit ka komunikuar me të miturën duke i kërkuar që ta lërë rehat të birin. Ndërkohë që nga ana tjetër më e rënd ka qenë deklarata e kunatës së Marcel Baçit, ajo e cila shprehet se e mitura nuk ka komunikuar vetëm me Marcelin, por edhe me bashkëshortin e saj. Pra, sipas kunatës së Marcel Baçit, e mitura, e cila në këtë rast është viktima, nëse vërtetohen edhe faktet, kunata shprehet se e mitura ka komunikuar jo vetëm me Marcel Baçin për një harku kohë prej 6 muajsh, por edhe me të vëllain e Marcel Baçit. Këto të paktën janë pjesët e puzzle-it të çka unë jam përpjekur për t'i mbledhur, por patjetër që është një ngjarje e rëndë, thimi, është një ngjarje të paktën sipas prokurorisë së Korçës, dhe por edhe deklaratës së të ëmës, së të miturës, mendohet që të ketë persona të tjerë të cilët të kenë abuzuar seksualisht me 16 vjeçaren. Është një pjesë e deklaratës zyrtare të prokurorisë së Korçës dhe policisë vendore të Korçës, ajo e cila shprehet se prokuroria po heton për persona të tjerë të
cilët mund të jenë të përfshirë në këtë ngjarje të rënd, ndërkohë që e ëma e të miturës shprehet se ka patur jo vetëm dy persona, jo vetëm Selam Hyka dhe Marcel Baçi, por edhe persona të tjerë të orientuar nga këta dy persona të cilët vinin e merrnin me motor apo me makina të ndryshme dhe e ngjisnin në kodrat e fshatit Leminot, aty ku dyshohet që të jetë kryer marrëdhënie seksuale me dhunë me 16 vjeçaren. Gjithçka ngelet pretendim nga të dyja palët sepse i takon fjala e fundit prokurorisë së Korçës, drejtorisë vendore të policisë së Korçës, por edhe ekspertizës mjekoligjore, burime bëjnë me dije se emitura ka shkuar, ka qenë ditën e dieshme, pikërisht në martetën e Korçës ku janë kryer analizat e mjekoligjore për të kuptuar gjithçka, por dua ta ritheksoj edhe një herë se gjithçka janë pretendime nga të dyja palët, pra ëma bashkë me 16 vjeçaren pranojnë se ka patur një abuzim seksual të saj, ndërkohë nga ana tjetër i vllai Selam Hykës dhe kunata dhe ëma e Marcel Baçit shprehet se gjithçka është në skenim. Gjezi Shkome, shumë faleminderit për të raportim shtërues dhe cak që solle nga Korça për ngjarjen e rënë që ka ndodhur në Maliq. Faleminderit edhe një herë Gjezi dhe të uroj punë të mbarë.